pjesë që ka thënë Edi Rama në intervistën e tij në Klan Kosova për Albin Kurtin. Nuk kam ardhur këtu të bëj debate me Albinin, se debatet me Albinin i zhvilloi në WhatsApp. Unë kam ardhur këtu për të thënë unë flas, ai dëgjon, por nuk flet. Pra, Rama shkruan, ai nuk flet. Rall përgjigjet, por nuk ka rëndësi. Është çështje komunikimi ose vazhdimisht e përsërit të njëjtën përgjigje vazhdimisht për ta përforcuar mesazhin, kuptohet. Ato nuk botohen, ato nuk botohen, ato janë komunikime që unë nuk i shkruaj për t'i botuar. Dhe ka thënë nëse i pyetur nga gazetarët nëse ato që shkruan Albini janë të njëjtat me ato që thotë edhe në televizor, është njësoj sikur i shkruan televizorit dhe televizori kthen përgjigje. Ka thënë Rama. Ma bete lo Allah, pra. Qëllimi cili është prapë unë pyes, ore për çfarë e bën këto? Që për çfarë e bën mo, dhe tetori nuk është largore, dëgjoj. Pra me këtë donte të tregonte që Rama insiston dhe ka një kusht të vështirë. Po bën çunin e mirë për Rama. Rama po bën çunin e mirë. O bën, mund të them dom diçka se më ndëpritem në çdo moment. Okay, jo nga ty, jo nga ty, prit. Po ela, Rama është duke luajtur çunin e mirë. Po. Çunin e mirë përballë publikut. Njerëzit dëgjojnë thon bravo i qoftë. Shi, shi si i lutet. Se njerëzit dorë, njerëzit nuk logjikojnë si Antoni, si unë apo si Beni, vëlla. Njerëzit e thjesht falfal, njerëzit e thjesht. Njerëzit mbajnë mend se çfarë tha Rama ditën e parë. E ke gabim motra. Ja këtu gabohesh ti. Qose ti mendon që njerëzit, shiko. Mbajnë mend? Qose ka një gjë rëla që ka gjithë. Mirë, jemi ne për t'ia kujtuar. Po ashtu më duhet ti. Nuk mendon, nuk as nuk kujton asgjë edhe një herë. Njerëzit e ke parti që ato asfaltet elektorale hidhen një javë para zgjedhjeve, e di pse? Se njerëzit nuk mbajnë mend më shumë se një javë. Atë javën e fundit. Po për këtë dëgjoj. Harrojnë që u ka bërë qeveria. Janë bërë studime nga shkencëtar për këtë. Këtë dihesh e bitur, nuk e them unë. Kështu që leje këto që njerëzit mbajnë mend, njerëzit mbajnë mend asgjë. Ata që mbajnë mend janë sa militantë të thekur, të cilët ndryshojnë. Pjesa tjetër e turma, mishi për top që vete kështu, ata i ke komplet jashtë lojë, tani më dëgjoj pak. Po. Dhe lutem mos u fut njerëzit në lojë. Na lër ta bëjmë muhabetin elitar. Lëri, njerëzit janë, shiko, njerëzit janë ela. Janë spektator. Njëherë duhet duart rokasin, njëherë duhet të vrinë. Po kaq, janë spektator. Po ja, ju duhet të them diçka, meqense dhe po bëjnë spektatorë në vende me demokraci të zhvilluar. Shikoj se shpon dof lart e poshtë, ti po flet për vende të egra si Shqipëria dhe si këto si ky rajon këtu. Sot në Europë po bëhet nami, janë spektator. Po djegin qytete të tëra, po digjet Franca, ke parë ndonjë reagim ti nga vende demokratike si Franca, për shembull dali Macron dhe thotë, kjo është e padrejshme, unë do ja dorëheqim. Ke pa çapo ndot kanë ndryshuar, nuk është më demokracia që ne kemi pasur në kokë. Jo nuk ekziston më ajo. Pastaj po them, le të ndryshojmë pak aksin dhe ne të bëjmë analizë tjetër. Ai po thoshë është kjo. Qëllimi i cili është pra? Rama po lund çojnë mirë. Rama do ta bëj Albinin. Në çështë Albini bien këtë kurth është punë tipa, sa nuk e di. Që ai Rama po ëndëron, më beso për këtë, që Albini mos vinë në tetor në Tiranë. Kur të nisi, kur të takimi me liderët e me profesorët e bëhet.